Shikues të nderuar, përshëndetje. Në emisionin e fundit të kësaj jave do të tentojmë që në dy panele ndarazme nga dy mysafirë të japim perspektivë nga dy këndvështrime të ndryshme lidhur me zhvillimet e fundit që kanë të bëjnë me dialogun Kosovë-Serbi, implikimet e mundshme në aspektin juridik dhe në aspektin e sigurisë. Do të flasim në aspektin juridik, së pari dhe do të prezantoj faktet para se të fillojmë debatin në studio. Josep Borrell në mënyrë të qartë pas një hezitim e cilësoj të rënd situatën në veri të Kosovës. Madje tha që të dy liderët janë të vetëdijshëm for gravity of situation, se sa e rënd është situata. Mirë, po njëkohësisht sipas tij të dy liderët, Kurti dhe Vučić, nuk është që kanë fort vullnet që të arrijnë deri tek një zgjidhje e shpejtë që do të nënkuptonte kthimin e serbëve në institucionet e Kosovës gjatë 2 ditëve, po ashtu nga aktorë të ndryshëm në Kosovë dhe në Serbi, disa prej tyre zyrtar, është fol për një mundësi teknike të mos zbatimit asaj që është bërë në zgjedhje, e që nënkupton një farë metode të djegjes së mandateve të kryetarëve dhe të asamblezëve të ri të votuar në veri, që më pas do të mund të hapte dyrë për situatë të re edhe për kthim të serbëve në institucione. Mirë, po për që situata është rënd nuk ka dyshim. Në anën tjetër, Borrell, po ashtu, në të njëjtën preskonferencë, ose në të njëjtin deklarim, se si ishte konferenca ajo, deklaroi që kanë filluar negociatat për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë dhe këtë cilësoj si hap pozitiv, fillimin e negociatave. Ajo çka ka ndodhur më pas janë veprime të cilat po ashtu janë komentuar shumë dhe ka këndvështrime të ndryshme. Pra, në momentin që statuti i asociacionit komunave me shumicë serbe është prezantuar nga ekipi menaxhues, Borrell llogarit që kanë filluar negociatat, kryeministri Kurti ka bërë të ditur që e ka prezantuar një vizion të vetin se si do të dukej menaxhimi i komunitetit serb në Kosovë, dhe me të kthyer në Kosovë e ka shkarkuar ekipin menaxhues që e ka prezantuar atë statut, diçka që BE-ja ka deklaruar që nuk është në frymën e marrëveshjeve. Dhe nëse flasim për situatën në veri, një prej temave me cilat për të mira për të ketë spekulohet është ajo që quhet prania e shtetit në veri. Rreth kësaj çështjeje ka dy këndvështrime. I pari është ky i qeverisë dhe i vetëvendosjes, që atje tani ka më shumë polic, edhe rrjedhimisht situata është më shumë nën kontroll. Po ashtu në momentin që zgjedhjet kanë përfunduar si duhet, i bën që ka edhe legalitet më shumë, nëse jo legjitimitet. Këndvështrimi tjetër është atje nuk ka gjykatës dhe prokuror, edhe rrjedhimisht nuk ka shtet. Këto ishin faktet, vazhdim flasim kontekst. Tash në pjesën e parë të misionit, temat që i prezentova në fakte i trajtoj me dy mysafirë, prezentimin e cilëve fillojnë nga e majta ime, Lavdim Makshana, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Për në studio dhe Taulant Hodaj, përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Po flasim për një situatë të rënd të cilësuar nga Borrell për nevojën që serbët të kthehen shpejt, swiftly, ky është termi i përdorur në institucione, pa dashur interpretim politik. Nëse po flasim juridikisht, cila është situata në veri sakt? Atëherë nëse shohim nga aspekti juridik në mënyrën se si janë bojtur zgjedhjet dhe se si janë pranuar nga organizatat jo qeveritare që veprojnë në Kosovë, por në anën tjetër edhe nga ambasadat e huaja, i bie që në aspektin juridik zgjedhjet kanë qenë në harmoni të plotë me ligjin për zgjedhjet. Mirë, po këto zgjedhje do të finalizoheshin, të themi atë, me betimin e 4 kandidatëve apo 4 kryetarëve tani më të zgjedhur para kuvendeve komunale. Një problem shumë i madh që domethënë ka qenë prezent në këto zgjedhje është mungesa e legitimitetit për shkak se kemi po që janë mbi 45.000 qytetarë që kanë të drejtë vote, ndërsa vetëm mbi 1.500 për tyre kanë votuar. Shfrytzuar drejtën e votës. Kjo tregon që edhe përkundër që fillimisht i kemi por një përshëndetje të këtyre zgjedhjeve apo pranim nga ndërkombëtarët, tani më po shohim që në mënyrë të tërthort po e thonë që gjendja është... Nuk ofrojnë zgjidhje afatgjate. Po, gjendja është më rënduar, për shkak se e kemi por që shumica e qytetarëve serb nuk kanë dalë për të votuar. Në një situatë
hipotetike që mund të na vi për shkak se dje e patëm një prej këshilltarëve të kryeministrit, jeton Zulfajn, i cili deklaroi që Bashkimi Evropian ka kërkuar që të digjen mandatet edhe të mos bëhet votimi i kryetarëve të sapo zgjedhur. Pak a shumë ky është, nëse mund ta parafrazoj, nëse mund të lidhet tableti me dalje, është interesant sqarohet një temë që kemi përmend më herët e që vazhdon me qenë aktuale për shkak të kësaj që Zulfajn deklaroi mbrëm dhe mos gabofsha të njëjtin ton ose të njëjtin insistim të Bashkimit Evropian, ka përmendur Aleksandar Vučić, në 57 i ligjit për vetëqeverisje lokale në Kosovë, thot kryetari që dështon ta jap betimin brenda një muaji nga certifikimi i zgjedhjeve e humbet mandatin. A është kjo për çka po flasim? A i zhdasht me fillu edhe me çet punë mu marr me e fillu numërimin mrapsht prej 30 ditëve e mrapa? Realisht, ajo çfarë thuhet në ligjin për vetëqeverisje lokale është që nëse kryetari domethënë brenda një muaji nuk e jep betimin, atëherë ai humb mandatin. Nga deklarimet që janë po shihet ndoshta një tendencë e tillë në mënyrë që të digjen mandatet e kryetarëve të 4 komunave. Megjithatë, këtu qëndron edhe vetë problematika, a do të mund ta japin ata betimin, për shkak se është situatë e tensionuar në atë pjesë dhe dihet që kuvendet komunale shumica prej tyre përbëhen nga asamblesë, nga partitë serbe dhe nga lista serbe të cilët kanë qenë vetëse duke administruar në ato pjesë. Pra shihet një situatë e tensionuar dhe kjo na shpije në atë skenarin që realisht edhe mund të digjen mandatet për shkak se këta kryetarë nuk mund të shkojnë të betohen para asamblesëve dhe të fillojnë punën në zyret e tyre. A jemi ka flasim se le të kthehet prapë në dalje i njëjti paragrafi 57. Shpesh ka ndodhur në Kosovë që dilemat politike me mjete juridike mi zgjidh. Domethënë konfliktet mes partive është dashur me shku në për gjykatë kushtetuese, mënyra e zgjedhjes presidentit, themelimi trupave të ndryshme. A është problem juridik a politik ky që kemi aktualisht në veri? Zgjedhjet kanë përfundu, ndërkohë po flasim për djegjet mandateve. Kam thënë edhe një herë më herët, mendoj që Kosova në përgjithësi prodhon shumë më shumë probleme politike, juridike, se sa ka kapacitet për t'i zgjidhur ato probleme. E kjo është vjemësi këtyne prodhimeve, sikur me tërheqjen e presidentëve, gjykatën kushtetuese të marrë me president, me qeveri e kështu me radhë, ato kanë qenë ato betejë juridike ndoshta. Kjo, unë mendoj më shumë kjo problem politik, sepse se sa juridik, për arsye se në aspektin juridik, pa marrë parasysh legitimitetin, ato zgjedhje u mbajtën në një farë mënyre edhe kemi edhe një pajtim ose të paktën të Shtetit Bashkuar të Amerikës që e dha një farë vulle, se ata pak a shumë janë një mbikëqyrës politik i Kosovës, e dha një farë vulle të aminin që me vazhdu me të tjenë, por në aspektin juridik kanë qenë gjithçka në rregull. Nuk besoj absolutisht që do të digjen këto mandate. Nuk është përveç për kryetar, 2 komune në bërë edhe për asamblesë, dhe s'ka lidhje edhe nëse s'mund me dhënë betimin në kuvendet komunale për kace mund të japin betimin në zyre tjetër ku mbajnë, nuk është ajo pengesë, nuk është e parapamur në ligj. Domethënë, ky është kufizimi traditor apo ky është afati që duhet të bëjnë betimin. Unë besoj fuqishëm se do të bëjnë betimin, por ndryshe atëherë Kosova do të dilte shumë keq. Atëherë pse e bënin gjithë këtë insistim me ardhje deri këto? Mendoj që do të japin betimin, e kanë këtë afat edhe 2 vjet e ca dhe të vazhdojnë. Pra është betejë apo është çështje politike, po këta juridik duhet me vepru, duhet me punu. Mendoj që paktën besa Kosova ose vetë ata asamblesë dhe kryetarët komunave të shfrytëzojnë këtë mundësi që apo gabim që e ka bërë Serbia dhe në bashkëpunim me listën serbe dhe t'i kryjnë disa punë. T'i kryjnë punë në mënyrë të koordinuar, jo të marrin ashtu havë, po në mënyrë të koordinuar t'i japin bazë ligjore çfarë do veprimit nesër mas nesër të organeve ligjzbatuese të Kosovës apo të organeve qendrore. Flasim për hapjen e rrugë, hapjen e urës, apo vendime tjera mundën me folë për urbanizëm, me miratur një plan urbanistik, ku nuk e lejojnë pastaj popullimin me shtetas serbe kështu me ra në pjesën veriore, të bëjnë, sepse nga përvoja ime që kam si avokat, e shoh që të njëjtën gjë e bëjnë
komunat me shumicë sërbe apo gjykatat ku janë shumica sërbëve, përkundër që janë të sistemit të Kosovës, ata punojnë për komunitetin dhe këshirën interesi i popullit të tyre që është. Kinë shkon shtërps, përkundër që gjyqtari apo prokurori i Republikës së Kosovës, po interesin parësore ka qysh me mbrojtën interesin e popullit sërb që është i njëjtë me interesin e Serbisë. Edhe nëse po themi që komunat do duhet ta krynin punën e vetë, edhe ma vitale për banorët, atje është mërë që gjykatat ta krynin punën e vetë, edhe aktualisht kjo nuk është duke ndodhë. Pra ka raporte të pushtetit që thonë kemi shumë polic atje, ka pohime të opozitës që thonë që po janë ka hi transportojnë, janë ka hi zhvendosin, nuk mund të kontrollojnë terenin policë. Po ajo që është fakt është që gjykatat nuk janë funksionale, edhe kjo qytetarit të rëndom do duhet ja komplikon të jetën. Qysh mundet mu përshkru gjendja e sundimit ligjit aktualisht në veri edhe a është e mbajtshme kjo, a është e qëndrueshme? Sundimi i ligjit gjithmonë ka qenë i mangët në pjesën veriore, sidomos pas shpalljes së pavarësisë, aty me rreth 10 viteve nuk kanë qenë funksionale. Gjykatat me sistemin juridik të Kosovës filluan të funksionojnë, po dhe ato kishin pengesa, jepshin dorëheqje, u ktheshin e kështu me radhë, do me thonë janë të varura prej politikës fatkeqësisht. Shihet edhe kuptohet drejt se qëllimi parësori i Serbisë dhe i strukturave të serbe që janë në pjesën veriore është që të marrin ato që i kanë para pa me marrëveshjen e Brukselit parën dhe të dytën, ku të krijojnë sistemin gjyqësor ku ata janë shumicë ato dhe të vendosin për të gjitha çështjet që ballafaqohen serb në komunat e tyre. Do të thonë dojnë të kenë një sistem thuajse paralel të drejtësisë, ashtu që si fatkeqësisht ja ka dhënë ajo marrëveshja e parë dhe e dytë e Brukselit. Po deri në ata dojnë të arrijnë atë dhe gjithmonë kemi pas kësi sfida. Një interpretim edhe ma cinik është që po edhe po shtiprit edhe pse dalin gjykatësit në punë nuk është që jonë ka punojnë shumë. Edhe atje numri i landëve është në 6 shifra, edhe atje ka të lashe themelore me raste cilat janë edhe mediale, edhe ato që mediat në base nuk i përcjellin. Mirë po, a mund thuhet që ka kontrol, ka sovranitet, ka prezent shtetit nëse ka të lashe me organe themelore si që janë këto të drejtësisë? Administrimi në atë pjesë, apo sovraniteti i shtrirë në atë pjesë është i cungum edhe në fushën e sundimit të ligjit, pra edhe në gjykata dhe prokurori. Por është për të përshëndetur në fakt edhe largpamësia apo vendimet të cilat i ka marrë Këshilli Gjyqësor i Kosovës dhe Këshilli Prokurorial lidhur me dorëheqjet e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Pra, të njëjtit nuk i kanë miratuar dorëheqjet, por kanë pritur që në bazë të marrëveshjes së Brukselit, siç edhe kanë qenë që pjesa e asoj pjesë të plotësohet me gjyqtarë serb dhe prokurorë serb. Mirë po, na nuk i kemi por një vullnet edhe nga ona e Borellit dhe Lajçokut për të vendosur lidhur me këtë pjesë. Pra, nuk ka pasur vullnet prej bashkësisë ndërkombëtare për rikthimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serb. Normalisht që tani gjendja është shumë e rënduar në gjykatën themelore në Mitrovic, por edhe në prokurorin, si dhe në degë tjera, për shkak se ka me mira lëndë të cilat po presin në sirtarët e këtyre gjykatave, përkundër që janë marrë disa vendime që shumë lëndë janë transferuar në gjykatat tjera, në komuna tjera. Mirë po, kjo normalisht që nuk ndihmon atë shumë, për shkak se edhe gjykata tjera janë të mbi ngarkuara me lëndë. Pra, nuk është që ndihmon në zgjidhjen efikase të lëndëve gjyqësore. Ne e dim që ka lëndë në gjykatën themelore në Mitrovic, për shembull lëndë të shënjestruar për liberalizim të vizave që ka 4-5 vite që nuk është mbajtur asnjë seancë. Janë rastet për krime lufte në atë pjesë të cilat do më thonë po mbesin në sirtarët e gjykatave dhe ende nuk është mbajtur asnjë seancë. Këto raste normalisht që duhet të marrin trajtim serioz nga Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial për të pasur një administrim sa më të mirë të atyre lëndëve, e pastaj nga vetë gjyqtarët. Në mungesë të gjyqtarëve dhe prokurorëve serb. Kur është e pyeta edhe zotri Hodaj,
sa është situata e qëndrueshme, të njëjtën pyetje veç po e riformuloj. Kur kish me qenë pika thyse, kur mrrihet pika prej cilës mo nuk themi mrapa, ose situata është e pa kontrollueshme më. Sa mund të funksionoj një territor pa gjykata efektive, edhe kur ka nevojë, edhe qysh ka nevojë më pas me ndërhy politika. Po nëse kthehemi para marrëveshjes së Brukselit, kur është bërë integrimi i serbëve në fushën e sundimit të ligjit apo në drejtësi në atë pjesë, e kemi po që shukon gjendja atëherë. Pra, domethënë qytetarët nuk kanë marrë asnjë shërbim në juridik në atë pjesë. Nëse veç vazhdon ky skenar dhe kjo status quo, domethënë nuk ka zgjidhje, i bjen që mundemi me u kthy në situatën që ka qenë para lidhjes së marrëveshjes së Brukselit. Pra, esenca është që Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial kanë mbet pezull të prit një marrëveshje politike mes Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e BE-s. Mirë po, kjo si duket nuk e ka vullnetin prej BE-s që me u zgjedh ky ngërç në sistemin e drejtësisë edhe për atë pjesë. Edhe nëse po flasim për një ngërç të mundshëm në sistemin e drejtësisë, janë dy zhvillime që prapë mund shihen paralelisht. E para është insistimi i Bashkisë Ndërkombëtare në takimet shpeshta dhe në agjendë intenzive. Pra nëse shihet ka pas takime në shkurt, në mars, në prill, në maj është paralajmëruar dhe një pas 2 javëve në maj edhe po tentojnë deri verës me pas diçka në letër edhe për asociacion, edhe për të zhdukur është arrit deklarata e përbashkët. Në anën tjetër e kemi Vučićin edhe Kurtin, të cilët njëri thot nuk kam nënshkruar asgjë dhe s'pranoj asgjë, tjetri thot asociacioni nuk ka lënë edhe s'ka asgjë prej nenit 10, a është zgjidhja afër apo jemi ka flasim pra për pamundësitë BE-s për me imponu zgjidhje ose për me pas mekanizmat kontrollit cila palë është ka sillet në mënyrë obstruktive. Po ajo është çështja ndoshta më kruciale, sepse mungon një mekanizëm i kontrollit edhe për atë marrëveshjet janë të pa implementuara, një numër i konsiderueshëm i marrëveshje janë të pa implementuara. Shihet botërisht se vullneti të dy liderëve nuk është atë që i dukshëm ose nuk ka vullnet të mirë për të arritur marrëveshje, po e din që është ajo një rrugë, një drejtim që edhe duhet të tentohet të arrijë marrëveshje. Qëllimi çka siç e shoh, qëllimi i Bashkisë Ndërkombëtare këto Bashkimit Evropian, konkretisht e Shtetit Bashkuar të Amerikës, se pa presionin e tyre nuk kishin mundur me ulën në tavolinë, është të bëjnë të takimet më të shpeshta, të bëjnë propozime, të vinë me inovacione dhe paka shumë t'i marrin qëndrimet e tyre dhe pastaj të dalin ata, dalim një marrësi që dolen me marrëveshjen e orit dhe të Brukselit, shkurtit dhe marsit, do me thonë kanë mendoj që kanë marrë disa takime, nëse nuk arrin, kanë marrë me një propozim mere ose mere dhe do të dalin prapë ashtu njëjtë edhe me asociacionin. Që tash ka një draft të asociacionit prezentuar, është një vizion i kryeministrit i prezentuar po ashtu edhe është një situatë interesante. E kemi një deklarim të kryeministrit i cili thot për 11 neneve Serbia i ka shkel 8, mos gabofsha, të marrëveshjes Ohrit, edhe kemi një deklarim të BE-s që thot shkarkimi ose cili këtë termi lirimi nga detyra i ekipit menaxhues nuk është në frymën e marrëveshjes e para, nuk është në frymën e marrëveshjes ai bën shkelje, e dyta nëse haptazi është ka shkilet marrëveshja prej 2 palëve çka tutje. Esenca ka qenë që me u prezentu një draft statut edhe ky ka qenë mandati vet ekipit menaxhues. Ne i pom deklaratat e Escobarit kur tha që tani kemi një draft statut të ekipit menaxhues, por e kemi edhe një vizion apo një draft të kryeministrit Kurti. Dhe si do të jetë përfundimi i kësaj mbetet të shihet, për shkak se e rëndësishme ka qenë që të bindet edhe qeveria e Republikës së Kosovës që duhet të themelohet një asociacion. Pastaj, nëse shohim draftin e statutit të asociacionit që është prezentuar nga ekipi menaxhues, i njëjti bie në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, si edhe me vetë aktgjykimin e gjykatës
kushtetuese lidhur me marrëveshjen e vitit 2015. Kur I shohim domethënë këtë draft statut, normalisht që edhe kryeministri nuk e di nëse e ka posur më herët këtë draft statut apo është prezantuar aty për aty, por siç e kemi por deklarimet edhe vetë Borrellit, kanë thënë që ekipi menaxhues është ftuar si pole tretë. Pra nuk është ftuar as me njërin anë as me anën tjetër, por është ftuar si pole tretë e cila e ka prezantuar draft statutin. Nëse e shohim domethënë këtë draft statut, I njëjti bie në kundërshtim plotësisht me kushtetutën. Po ashtu nëse e sheh edhe vizionin e kryeministrit Kurti dhe deklarimet pastaj të zyrtarëve të shtetit amerikan, I bie që këtu do të themelohet të themi një asociacion në mes të këtyre dy propozimeve. Qartë. A ka nevojë për mos me thonë, a është e domosdoshme edhe a ka me pas një sistem që të quhet asociacion, ose edhe ma preciz me qenë në pyetje, a është ma e rëndësishme se si quhet, se sa çfarë kompetenca ka? Nuk është fare e rëndësishme se si do të quhet, po thoni që shumë e rëndësishme çfarë kompetenca do të ketë, se nëse e shet draft statutin që e ka prezantuar ekipi menaxhues, I bie që ka kompetenca ekzekutive. Dhe I njëjti draft statut normalisht që nuk do duhet të pranohen nga qeveria e Republikës së Kosovës. Në momentin kur bie në kundërshtim me vetë kushtetutën dhe me një akt gjykim që tani më vetë se është I dhënë nga gjykata kushtetuese, atëherë I njëjti nuk duhet të pranohet. Arsyeja pse po insistoj në emërtim të qoftë asociacionit, qoftë menaxhimit është pikërisht për shkak të luftës politike që është bërë. Zajednica, asociacioni, vetë menaxhimi, a jemi autonomia, a jemi ka flasim për të njëjtën gjë edhe nëse takimi ardhshëm është paralajmëruar mbrana 2 javëve nga Gabriel Escobar, çka ka hapësinë që mbrana 2 javëve të lëviz mbrana qëndrimeve të palëve. A beson që mund të arrihet negocimi deri në atë nivel që për 2 javë të shkruhet diçka e re? Nuk mendoj që për 2 javë mund të zgjidhet, por për 2 javë mund të diskutohet. Mendoj që emri është shumë kjo sipërfaqësor dhe besoj që do të jetë asociacion emri ato, bashkë asociacion dhe zajednisë të fundit, po do të jetë çka do të jetë përmbajtja. E fatkeqësisht përmbajtja është I parashikuar edhe në marrëveshjet e Brukselit në vitin 2013-2015, kohë në mënyrë të detajuar. Edhe tjetra është e mira që kemi edhe vendimin e gjykatës kushtetuese që janë antagonistike me këto dy marrëveshje. Tash mendoj që duhet gjendet një mes të dy marrëveshjeve të Brukselit që sipas me janë kohë të vështira dhe të këqija për Kosovën, dhe vendimin e gjykatës kushtetuese, letra Mogherinit dhe tani qëndrimi I përfaqësuesit të Shtetit Bashkuar të Amerikës që janë më relaksues, dhe të gjendet një mes ku është në pajtim me kushtetutën për të njëjtën kohë në pajtim me këto dy marrëveshjet. Mendoj që këtu ka me qenë insistimi I partnerëve ndërkombëtar, që ti gjejnë ato pikat e përbashkëta dhe ato që si gjejnë pastaj këta të dalin me një farë zgjidhje që do t'ju prezantohen. Po, fatkeqësisht mendoj që shumë kufizime, shumë drejta, shumë gjëra janë dhënë në marrëveshjen e parë dhe dytë për asociacionin 2013-2015. Nëse I shohim ato thjesht se ekip gatshëm asociacionin, veç kemi kapë mbledh ato nene dhe me del asociacioni që nuk është asociacion, po është një strukturë kogja super municipality structure I bjenë, nëse është krijohet një fuqi që I ka gjitha mbi komunale, që I ka të gjitha përgjegjësitë e komunave, dhe në anën tjetër e ka bazën ligjore si lloj traktati mes komunave, bazën ligjore të vendimi I qeverisë Kosovës, e në anën tjetër nuk mundesh me shpërbë atë qeveria vetë, se nuk parashihet, por nëse vetë komuna dojnë me bë, pastaj aty parashihet edhe një sistem thjesht paralel I drejtësisë, që duhet të ketë gjykata apelit për komunat sërbe, emrimi I komandantit policisë në veri, dhe shumë kompetenca. Do me thonë, ato janë të parapame, po tani ky sistemi I Kosovës që të kundërshtoj, e ka pru situatën këto ku jemi, dhe mendoj që duhet të argumentohet në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse ajo paralizon, mendoj, në funksionimin e shtetit të Kosovës, ashtu kështu të breshte, paralizon shtoja këto kontekstin e balkanik, kontekstin shqiptarës sërb, që ne nuk e kemi atë mentalitetin dhe kulturën e austriakëve në Tirolin një gorë ose diku tjetër, se këto
ka do një veçeverisje, në kuptohet që është një interim period, apo periud kalimtare deri të shkëputja apo pavarësia. Duhet me mundu mja usharu miqve ta ndërkombëtar, kontekstin që nuk mujmë ne ndoshta mi parapa, sepse kjo shfrytëzohet, apo kes shfrytëzohet, sepse nga instancat e shtetit serb, dhe duhet i hipen argumente, se ka plot argumente. U përmend Tiroli Jugor, Lajçak në këtë studio ka deklaru edhe në prononcime tjera që ka 15 modele plus minus të mënyrës se si minoritetet funksionojnë në vendet të ndryshme të Evropës. Kryeministri Kurti ma në fund e pranoi me cilin model të funksionimit të minoriteteve mrena një shteti është shërby. A i tha jom inspiru nga modeli i komunave me shumit serbe në Kroacia, por a është aj një prej modeleve evropiane të përdorshme, nuk di nëse keni mri me kalu në për to, dhe e dyta, a mundet mu zbatu ndë një model evropian kur kjetë parasysh një të lashe themelore, që Kosova i ka vetëm 2 nivellit pushtetit, edhe s'mund të akomodohet një nivellit 3. Kroacia i ka 4 me sot jun. Nëse kthehemi prapë të draft statuti i prezantum, i bie që përkundër që ekzistojnë 3 pushtete në Republikën e Kosovës, do të krijohej edhe i 4 me draft statutin e prezantuar nga ekipi menaxhos. Pra, do të ishte një pushtet i 4 në Republikën e Kosovës. Mirë po, është shumë rëndësishme të thuhet që pushtetin gjyqësor, ekzekutiv, legjislativ... Po, dhe ato që ekzekutivi e ka vinë qëndrore dhe lokale, s'ka vinë tret në që drejtim. Nëse kthehemi prapë tek... Më falë që të ka më shumë pushtetin, nuk ka vish pushtet ekzekutiv këto. Nuk ka mesi pushtetit ekzekutiv në komunë, të kia dhe gjyqësori në përshimta. Drejta i ka kja, se nuk është veç i ke mesi. Do t'jetë një pushtet i ndarë me të gjitha këto trijat, pastaj. Po nëse kthehemi te aktgjykimi i gjykatës kushtetuese, unë mendoj që dhe besoj që është goxha e qartë, pasi që me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese janë përcaktuar ato vijat e kuqe, ku asociacionit nuk do t'i jepshin kompetenca ekzekutive. Çdo lloj të themi kompetenca, apo çdo tejkalim i aktgjykimit të gjykatës kushtetuese i bie që domethënë asociacioni të ketë edhe kompetenca ekzekutive. Për shkak se është sqaru fryma kushtetuese, është sqaru sovraniteti, janë sqaru shumë elemente në aktgjykimin e gjykatës kushtetuese. Modeli i prezantuar, të themi inspiruar nga kryeministri Kurti, nuk e di nëse përputhet me modelin e Kroacisë, mirë po u pon që është në harmoni të plot me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, me vetë kushtetutën, për shkak se fillimisht ju refero ke këtyre. Duhet të jetë në përputhje me kushtetutën, letrën e Mogherinit, qëndrimin e Shtetit të Bashkuara, etj. Pra, çdo tendencë për me dalë jashtë aktgjykimit të gjykatës kushtetuese i bie që çdo asociacion tjetër, domethënë, mund të jetë i dëmshëm për Republikën e Kosovës. Mbrëm në emision ishte një dilemë ose një mos pajtimi përfaqësuesit të pozitës dhe të opozitës, përderisa një deputet i vetëvendosur, zotri Korenica, pohonte që edhe draft i ri, për cilin tash duhet mu pajtu edhe me negociu, duhet me armë kuvend edhe në gjykatë kushtetuese. Deputeti PDK-s Berisha thoshte që gjykata kushtetuese ka kry këtë punë, nuk shkohet 2 herë për të njëjtën çështje atje. Mendoj që të dy kanë pas gabim edhe në aspektin juridik. Në aspektin juridik, mendoj që të dy kanë pas gabim, sepse nuk është... Jo, mendoj që e ka të drejtën Kosova pas draftimit e kësaj të dërgoj prapë në gjykatën kushtetuese, po jo në parlament. Në bazë të aty marrëveshjeve që janë, nuk është e parapame të dërgohet në parlament, po nuk e ndalon kërkush me dërgu në parlament, po nuk i sugjerohet Kosovës përkundrazi, pse mi dhan edhe fuqi shtesë atij asociacioni që po kërkohen nga të tjerët, nuk është asociacion burimor i Kosovës, po nuk e ndalon kërkush me çu në parlament. Nëse dojnë me çu, çojnë edhe besoj inkurajojnë. Ndërsa në gjykatë kushtetuese po do të kenë të drejtë, nuk do të mohohet kjo e drejtë absolut, sepse Kosova ka qenë në gjykatë kushtetuese, po ka shfrytzu një mjet tjetër të vetin, që s'ka qenë parapam në marrëveshje, po ka qenë një mjet paraprak, para se me ardhën. Nëse shohim marrëveshjen, është bat kjo ekipi menaxhosistat.
që e bën draftimin e statutit, pas e të bën draftimin e statutit, atëherë dërgohet në gjykatë kushtetuese. Tash ne jemi ende ta, jo, kjo është bërë drafti i parë, mendoj që BE-ja është duke funksionu në bazë të marrëveshjeve të Brukselit 2015, nëse shohim këtë planin e implementimit edhe mandatin e ekipit management team. Sipas BE-s, këta e kanë dërgu, është hapi i parë, do me thonë, e kanë bërë draftin e parë, po ende nuk është pajtu, do me në statuti. Tash është të bërë përpjekje që të pajtohen për draftin e statutit dhe tek pastaj do të dërgohet në gjykatë kushtetuese. Nëse pajtohet Kosovë mos me dërgu prap, ata do t'jenë okej, po nuk besoj që është udhës që mos dërgohet, sidomos kur e kemi shfrytzuar në një procedurë paraprake. Ne kemi shfrytzuar 1 mjet në gjykatë kushtetuese, mirë është bërë që bë ajo, po nuk është që është shfrytzuar dhe nuk i të drejtë më të bëjë. Mendoj që në bazë marrëveshjes së Brukselit ekziston kjo drejtë, do të dërgohet, por në parlament nuk është e detyrueshme të dërgohet. Edhe po flasim sepse kanë vështrimi cilin e mbron vetëvendosja dhe mbron kryeministri Kurti është që neni 10 i marrëveshjes Brukselit të pajtuar nga Kurti thotë që marrëveshjet paraprake vlejnë, por ato që janë në fuqi dhe mesin valide. Në anën tjetër kanë vështrimi Shtetet e Bashkuara është që gjitha marrëveshjet që janë nënshkruar përfshi këto asociacionet janë valide, nuk është që aty ki drejt me zgjedh, cila është. A ka mundësi me i u shmang Albin Kurti marrëveshjes e 2013, a ka mundësi me i ik nëse qunë ndryshe, nëse thirrën në nene tjera, nëse bën ndonjë akrobacion tjetër juridik? Jo, nuk ka mundësi të ik, po ka mundësi të bëjmë manovrime për arsye se marrëveshja e Brukselit nuk është e përmbyllur. Në marrëveshjen e Brukselit të vitit 2015 është paraqë që drafti të dërgohet në gjykatën kushtetuese dhe pasi të mirët amini gjykatës kushtetuese konsiderohet që asociacioni është i themeluar. Do me thonë, kjo është pjesë, ky diskutim pjesë i kësaj marrëveshjes së Brukselit. Dhe këtu e ka manovrimin zoti Kurti, këto të mund të bëjë, se nuk mund të tash bëjë marrëveshjen. Këtë manovrim mendoj që është të mundu me bë, po mendoj që ka ende argumente që mundet me plotësu. Po në anën tjetër duhet me insistu, kjo marrëveshje ka nisë më realizohen marrëveshje tjera, të hapët ura, ka një mori të marrëveshjeve tjera që duhet të realizohen. Do me thonë, mos pritët këtë që të me 1 vjet, 2 vjet, asë një gjatë banë, gjithë se në paralel, gjitha marrëveshjet të menoj që duhet hecin në mënyrë paralele. Mos pritën, mas se ka filluar sesioni. Nësë është të mundshme të lidhet tableti me dalje 10 minuta deri në fund, po tentoj që të marrë të njëjtin shpjegim edhe njerë. Pra, në këtë fjalin, këtë presje është në çka thirrët shumë kryeministri Kurti, thotë both parties confirm their obligation to implement all past dialogue agreements, të gjitha marrëveshjet e kaluara në dialog, që mbesin të vlefshme dhe obliguese. Mirë po, ai thotë që gjykata kushtetuese e ka rrëzu 2013 edhe nuk është më e vlefshme dhe obliguese. Në anën tjetër kemi pas deklarim të 2015 e ka rrëzu, jo 2013. 2013 merë, 2015 e ka rrëzu. Mirë po, kemi pas deklarim të ambasadorit Amerikan, po ashtu për media i cili thotë nothing has been negated nor cancelled. Asgjë nuk është mohu ose anulu nga ato marrëveshje që i bjenë që në fuqi janë të gjitha. A është këtë të fjalësh që mundet me shpëtu kryeministrin nga 2013? Si që përmendë edhe ti, nëse i shohim deklarimet e zyrtarëve të lartë të ambasadave, i bie që të gjitha marrëveshjet, por edhe në bazë të marrëveshjes shihet qartë që të gjitha marrëveshjet janë në fuqi dhe të gjitha duhet të zbatohen. Pra, nuk mund të bëhet kurrfarë manovrimi në këtë pikë. Pastaj, se cila marrëveshje është më rëndësishme se tjetra, nuk është fare rëndësishme, për shkak se secila është miratuar në njëjtë, sikurse edhe tjerat. I kemi 33 marrëveshje nëse nuk ka bëj, dhe të gjitha e kanë fuqinë e njëjtë, pra të gjitha duhet të zbatohen njëjtë. Nuk është shumë e rëndësishme a do të zbatohet fillimisht marrëveshja për asociacionin, apo një marrëveshje tjetër për njojën të zënë diplomave apo diçka tjetër, për shkak se të gjitha e kanë rëndësinë e njëjtë për kaona e implementimit të tyre. Pra, të gjitha vlejnë dhe të gjitha kanë fuqi juridike. Në këtë rast, kryeministri Kurti nuk mund të shmongët në këtë aspekt, për shkak se vetë se duhet të zbatohet edhe marrëveshja 2013. Dhe nëse po ndalemi tek një çështje tjetër që ka të bëjë me mënyrën se si mund të menaxhohet
veriu këtu e tutje Escobar deklaroi që na shohim asociacionin si platformë që serbët e Kosovës të komunikojnë me qeverinë e Kosovës, të shprehnë ankesat e tyre disa prej të cilave janë valide. Pyetja është a duhet mundru qasja e qeverisë e institucioneve në raport me serbët, ose a mund të pajtohemi që tentimet e deri tashme s'kanë qenë suksesshme, nëse ka nevojë prej Washingtonit vizatohet mënyra e integrimit tyre. Po, mendoj ndoshta shumë gjana që i ka përmend Escobari që shqetësimet e tyre janë valide, mendoj që edhe shqetësimet tona janë valide, për domethënë edhe na kemi kogja shqetësime. Me qeverinë, sakt. Po, me qeverinë, me pushtete të tjera e kështu me radhë. Po, shihet që ne nuk mund të dalim përtej asaj që është servu deri tani, sepse kjo është një proces që ka fillu dhe duhet të mundohemi të gjejmë më të mirën të manovrojmë në kuadër të saj, të gjejmë argumente bindëse që, sidomos për miqtarën, se ti tregojmë që e defunksionalizojmë Kosovën, nuk që na nuk jemi për mjë dhonë drejta, shqetësimet e tyre janë ndoshta legjitime. Ne duhet jemi më të kujdesshëm, mos t'i bëjmë gabimet e njëjta që i ka bërë Serbia me ne gjatë viteve 90-ta. Ti trajtojmë në mënyrë të duhur me profesionalizëm, me efikasitet, pa mos t'i dallojmë në nacionalitet. Po fatkeqësisht është ky mentaliteti ballkanik që ende s'muj me dal, shikohet ajo prej ardhja, shikohet gjeografia, besa shikohet qytetare katonare, shikohet edhe këto të tjera domani janë këto paragjykimet, përkundër jemi një vend shumë i vogël. Po mundohet në Kosovë të bëhet një model qytetari i shtetit, që është kogja e vështirë, po ne do të mundohemi të marrim më të mirën, sepse besoj që nuk do të hupim, po këto qasjet nacionale mendoj nuk do i bëjnë mirë Kosovës, sidomos një shtet i ri që ende nuk është etabluar në mënyrë të duhur, nuk është funksionalizuar, se ndoshta të ishte qenë një shtet me përvojë qindravjeçare nuk do ishte problem, edhe nëse jepet kompetenca shtesë një rajoni të caktuar, po jemi ende të papërfunduar si shtet në raport me antarësim në OKB, duhet të kemi kujdes, në mendoj që duhet i bindim mish ndërkombëtar dhe i kemi këto argumente, domethënë çto gjykatës kushtetuese, vendimin e gjykatës kushtetuese, e kemi letën e Mogherinit ku mund më kap, i kemi duhet me gjetë kësi praktikat mira të Bashkimit Evropian që japin në shembuj të mirë, dhe në kuadër kësaj të mundohemi të krijojmë, se pa një asociacion nuk do të pështojmë, po kjo asociacion çish është para pa në vitin 2013-2015 nuk është asociacion. Ajo është një strukturë, një mini shtet nëse e sheh, sepse asociacioni Mirëfillt nuk ka drejt nëse je organizatë qeveritare aty parashit të mund të jenë pronar të kompanive publike, po të emrojnë policë, të emrojnë gjyqtar, kanë subjektivitet juridik të veçantë, të përfaqësojnë jashtë shtetit e kështu me radhë. Do me thonë aty është një strukturë që nuk është asociacioni Mirëfillt. Këta duhet të zbatojmë nëse thuhet që ka qenë qëllimi për asociacion atëherë të vazhdojmë me asociacion. E kemi parasysh ato marrëveshje 2013 që kanë qenë parimet themeltare, së ndalën prej saj, se është bërë dhe mendoj që gabim është bërë, kanë qenë në parlament, kjo të dashme të regu të bëjmë ma pop si papa, që bëjmë punë të madhe na, për që bëjmë bëjmë marrëveshje ndërkombëtare, Serbia se ka bërë, na kemi bërë. Ndoshta marrëveshja e vitit 2015 është e papërfunduar, mendoj që nuk është ashtu që po thotë zoti Kurti aty, po mund të ketë çasti që ende marrëveshja 2015 nuk është përfundimtare, domethënë nuk është arritur ajo marrëveshje. Në momentin që gjykata kushtetuese nuk ka Eksakt. Atë të aprovon, domethënë okay, do të respektoj të mirat këqija, po përfundohet konform vendimit të gjykatës kushtetuese, atëherë jemi në rregull me ta. Okej, e fundit, nëse po themi që asociacioni është diçka e pashmangshme, pak a shumë pyetja që ka të bëjë është me pjesën tjetër të dialogut, a jemi ka flasim për një marrëveshje që është ka i mon peng 30 e diçka marrëveshje tjera, a mund të thjeshtësohet deri në këtë shkallë procedura dhe mund të presim një zgjidhje pafatgjate për mos me thonë finale me Serbinë? Unë po besoj që kjo është shumë çështje politike tash për shkak se Serbia në njëra anë po ngul këmbë që të themelohet asociacioni dhe të mos vazhdohet me marrëveshje tjera. Në anën tjetër e shohim zotrin Kurti që dëshiron të vazhdohet për nga radha, domethënë se si janë lidhur ato marrëveshje, të vazhdohet me radhë zbatimin e tyre. Po besoj kjo është edhe çështja kruciale.
Nëse po thoni kështu, po e bëj edhe një pyetje. Escobar dje në takim me gazetar që patëm virtual, deklaroi që Këshilli i Evropës është përgjegjësi, nuk është triumf, nuk është fituar për Kosovën, është përgjegjësi, për shkak se Këshilli i Evropës është mekanizëm ku Kosova aspiron me shku, edhe nëse aspiron Këshillin e Evropës duhet me dhonë ma shumë drejta për minoritete etnike, fetare, seksuale, etj. A është vegës shtesë, mjet shtesë presioni për me kushtzu pranimin me themelim të asociacionit? Jo, nuk besoj që është vegës apo presion i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për shkak se konsideroj që është shumë e rëndësishme garancat të cilën e kemi marrë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që asociacioni nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive dhe duhet të jetë në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Sikur të ishin të gjuar më herët këto deklarata, atëherë Kosova dhe më herët do ta kishte një, të themi këtë vizionin e kurtit në tavolinë shumë më herët, pa pasur nevojë ndoshta të lidheshin edhe këto, të lidhej edhe marrëveshja e Ohrit. Situatën në veriun e Kosovës dhe në kontekst pak më të gjerë nga aspekti sigurisë e trajtojmë me mysafirë të tjerë në pjesën e dytë të emisionit. Shihemi pas pak.
Kohës të ndëruar ashtu siç edhe paralemrova në pjesën e dytë të emisionit, sonte I trajtojmë zhvillimet në Ballkan, por është e pamundshme të trajtohet Ballkani kësaj radhe si rast e izoluar. Flasim për disa sfida të cilat janë kontinentale në natyrën e sigurisë dhe këtë e bëjmë me dy mysafir, të cilët do t'i prezantoj në vazhdim në të djathtën time. Fillimisht Jeff Fisher, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Dhe me ne është edhe Burim Ramadani, analist I sigurisë, përshëndetje, mirë se erdhët po ashtu. Mirë se jeni, faleminderit. So lately, I know you have been talking a lot about Ukraine, and I've seen some of the interviews in the international media as well. But the first topic that we start is totally imposed on us. It's the alleged drone attack on Kremlin. It's headline all over the world media. Have you seen the footage? Have you seen some of the reactions? What do you make of it? Yeah, so first of all, thanks so much for having me on your show. I truly appreciate it. And I have seen the video. I think this is part of a Russian disinformation campaign. We'll have to wait to see how the information plays out, but you know, the explosion was very small. You would think that if Ukraine was going to build an attack plan to actually try and hit the Kremlin, if they got all the way there, they wouldn't have such a low amount of high explosive. You know, we joked a little bit offline. I've seen better pyrotechnics at a rock concert or bigger ones. So time will tell, but it's either a really, really bad strategy by Ukraine or this is yet again another example of Russian propaganda. So. And then again, Ukraine insists, I've seen their official statements that all the arsenal that they possess, they are using it to defend their own territory rather than attack Russian territory. So if by some chance this is true, does this present some kind of turning point into the war? Or, and I know this question might be longer, is it something that Russia might use? Because I've seen reports today on new missile attacks on Kiev, and there's been speculation that they are preparing nuclear attacks even. Yeah, so it's a great question, right? And I think that there is cause for concern that Russia will use this, even if they were the ones who instigated it, use it as kind of a launching point to say, okay, we've finally been attacked in our home country. I've kind of been on the record as saying numerous times that if people in Ukraine cannot sleep safely at night and have fears that they are going to be attacked, if you're in a bilateral war with another nation, that nation, the civilians there, should also fear it. So I've often said that, you know, I support Ukraine attacking Russian territory. The escalations that we've kind of seen really have kind of ramped up ever since there was the massive explosion in the fuel factory, right, where the gasoline and storage and POL storage kind of really took off. And ever since that happened, I think we've really seen a ramp up of activity. Edhe nëse po flasim për, thash, ato që është ngjarje kryesore në mediat ndërkombëtare, është titulli I parë, është e pashmangshme që të kthehen disa tema që ne I flasim vazhdimisht, propaganda, dezinformimi, lufta hibride etj, apo flasim për një shembull të përfshirjes së temës numër 1 në botë në shkallësi, në trika të propagandës edhe të rrjeteve sociale. Në fakt, do të ishte më mirë që të jetë vetëm, ose të mbetet vetëm në kodët dezinformimit edhe propagandës, pavarësisht se çfarë kthese do të merr lufta në aspektin territorial rreth Ukrainës, por sidoqoftë nëse kthesa e luftës do të shkojë, siç edhe është komentuar gjithsesi në mundësinë e përdorimit të armëve nukleare taktike nga ana e Rusisë, sigurisht ky eskalim shumë I madh në atë pjesë të Evropës, që nuk është shumë larg prej nesh, do të jep ndikimet e veta edhe për rajonin tonë. Dhe si tillë do të ishte një lajm I keq jo vetëm për Ukrainën edhe Evropën, por nëse fokusojmë edhe ka rajoni jonë, ka Kosova, do të jetë një prej lajmeve të këqija, nëse lufta atje do të eskalojë dhe nëse ky rast që edhe duket prej pamjeve që nuk është aq serioz sa për të synuar ose të synuar vrasjen e presidentit të Rusisë, sidoqoftë nëse kjo do të jetë një moment I përdorimit të Rusisë për të kaluar në një fazë tjetër shumë atron,
atëherë sigurisht që pjesa e Ballkanit do të jetë në halle të caktuar shqetësime serioze të sigurisë e besoj. Can we actually treat Balkans as a separate security issue, or is it interconnected with Ukraine and with Russian influence that actually stretches beyond the front lines? Yeah, so I believe that, you can't separate anything that Russia touches, whether it's Ukraine or Transnistria or South Ossetia, the frozen conflicts, right? No. Or Serbia and Kosovo. They are all at play. I would also argue that China, although not a conflict, is also at play. Vladimir Putin and Russia have kind of acted like puppeteers. They're pulling strings in all these different places, trying to spark fires, trying to spark fights that will take the view away from him and what he's doing in Ukraine, perhaps escalate the war, perhaps entice NATO to come in, because I think his only saving opportunity at this point, because he's losing the war, is if China will come to his rescue and to his aid, if China will provide funds, provide weapons, provide soldiers. And at this point, China's not doing that. So he needs to prove to China that there's been some escalation, which would warrant why China would come in. And to this point, he hasn't been able to do that. So, nëse po thuhet që në arkitekturën ndërkombëtare të sigurisë, ajo çka kemi aktualisht është që kufijtë e NATO-s dikan Ballkan janë të ndërprerë, janë disi vija të ndërprera, pra vinë deri në Maltezi, në Maqedoni, në Shqipëri, më pas është Kosova që ka NATO-n brenda, Serbia dhe Bosna që nuk janë anëtare, dhe më pas vazhdojnë vendet e Bashkimit Evropian. A është Ballkani vatër e mundshme krize? Look, I was stationed in Kosovo for 2 years as a defense attaché, and I flew in the war in 1999. I love Kosovo, so I'm a little biased, right? I love the country. But here's the thing, right? The reason I love the country is they don't always get it right away, but it's like making a cake and getting batter all over the place. Eventually you get a cake, and you have these Western democratic values, and they lean and they have aspirations to be associated with Western European constructs. And to be fair, those constructs, like NATO or the European Union, they reward good behavior. They reward good stewardship of national actions. And I think when we see things like this current government trying to move forward a little bit more with recognizing Serbian municipalities, magically we also see a visa liberalization policy for the Schengen. So you can see things like that where Kosovo is advancing. I would argue on the counter side, you see things for Serbia where if you continually act as a bad actor, you don't get good opportunities in these clubs. And it's good for Kosovo. Dhe është, para se me folë për sfidat në Ballkan, është një dallim themelor edhe në mënyrën se si deklarohen politikantë. Pra, në Kosovë edhe në vendet tjera të rajonit flitet për integrime euroatlantike. Në Serbi flitet për integrime evropiane. Për ta NATO vazhdon me qenë organizat që i ka bombardu, edhe është organizat agresore, edhe është diçka që nuk e duan dhe nuk e synojnë. A është problem për siguri kjo, para se të flasim për sfidat në veri edhe në rajon? Sikur se Serbia të mbante një neutralitet që e ka deklaru, edhe do të ishte e pranueshme në kuptimin e funksionimit shteteve në Ballkan. Së do qoftë ne e kemi keqësisht qartë se përpos neutralitetet që e ka deklaru, ajo nuk është përmbajt asnjëherë, sepse edhe në aspektin e pajisjeve të armatimit o sistemit komunikimit, ajo mbetet e ndërlidhur me modele edhe ruse edhe kineze, pra nuk është e ndërveprueshme interoperative me NATO-n, dhe si e tillë ajo dallon jashtëzakonisht shumë prej vendeve tjera. Pra, vetëm neutraliteti i saj do të ishte edhe i kuptueshëm për shkak të historisë së tyre, pavarësisht se s'kan të drejtë, por se ata janë keqësisht ndarë në kuptimin e komunikimit edhe procedurave dhe të pajisjeve me Rusinë dhe Kinën. Prandaj unë besoj që
antarësimi i shteteve tjera në NATO, të e përfshirë rastin e Kosovës, do të ishte një blokim real edhe politik edhe geografik i çfarë do lloj pajisje ruse kineze që sillet nëpër Serbi, të cilat nuk do të mund të përdorshin kundër shteteve të NATO-s. Sigurisht vetëm në një luftë botërore, për cilën shpresoj që nuk do të ketë, mund ta zhvendos këtë kontekstin e sigurisë dhe rajonale dhe evropiane, për ndryshe pasaj Serbia do të mbetej vetëm e blokuar. Deri në blokimin e saj, në kuptimin blokimin si kërcënim i sigurisë, jo si shtet patjetër, deri në blokimin e saj ne do të shohim vazhdimisht kërcënime, do të shohim vazhdimisht ndërlidhjet orientimit Serbisë edhe varësisht prej asaj se si përfundon lufta në Ukrainë. Presidentin Vučić e kemi dëgjuar jashtëzakonisht shpesh duke ndërlidhur dialogun me Kosovën se varësisht prej asaj si do të përfundojë lufta në Ukrainë, mos flasim për sanksione ndaj Rusisë apo tjerave, mos harrojmë që një prej figurave më proruse ose të lidhur direkt me Rusinë, sot dhe kemi drejtor të inteligjencës së Serbisë, pra është Vulini, dhe po ashtu është drejtori i inteligjencës së Serbisë, i cili po ashtu ka shkaktuar jashtëzakonisht probleme me Kosovën, sot është ministri i punëve të brendshme, pra i policisë. Pra është një qark, një rreth vicioz i njerëzve të cilët kanë punu vazhdimisht me struktura të ruse, dhe të cilat pastaj presin këtë dritën e gjelbër nga Vučići, varësisht se si do të përfundojë lufta në Ukrainë. Paktën kjo ka qenë e deklaruar edhe prej Vučićit në publik. Edhe ka deklarimet shumëta të cilat pikërisht tentojnë që në aspektin diplomatik të konstatojnë që derisa Serbia nuk është e gatshme që të vendosë sanksione Rusisë, si e tillë është vatër e mundshme e problemeve në Ballkan. A pajtoni me këto konstatime? 100%, absolutely. And, you know, President Vučić he's in a tough situation. I wouldn't want to be him right now. He's a land that has completely been surrounded by NATO, and his number one ally is in a losing war. 200,000, 100,000 lost dead soldiers. There's reports from the front line right now that Wagner is actually fighting Russian soldiers, right? And if you're, I mean, one of my favorite quotes from Napoleon is never interrupt your enemy when he's making a mistake, right? So this is a wonderful quote from Napoleon. And if the Russian forces are fighting themselves, this is a wonderful opportunity. So if you're bringing it back to Serbia and to President Vučić, what opportunities does he have for, he's looking at the West, he's looking at NATO, he's looking at the European Union, juxtaposed looking at his own ally who's going down in a ball of flames. And there's multiple assessments and evaluations being done lately regarding the security situation in the north of Kosovo, and I'd like to focus a bit more on the upcoming minutes on that front. So, High Representative of European Union, Borrell, declared that both leaders, Kurti and Vučić, agree regarding the gravity of the situation. However, they could not come to terms to engage in swift return in institution for Kosovo Serbs and overcoming. But he said that crisis needs to be avoided and mentioned possible escalation maybe 3 times in a 5-minute statement. Is he overreacting, or are we looking at a potential escalation? I wouldn't rule out escalation, but I don't think it's as I wouldn't say it's the predominant course of action that we'll see. I would like to believe that diplomats and leaders and politicians can find peaceful resolution. I know that Kosovo and Serbia have done that for many, many, many years, and that's a wonderful thing. With respect to the North, the thing that I find most fascinating is I left Kosovo from an official capacity in 2018. So I've been gone for 5 years. And I came back. Kosovo is amazing. I really mean that. The amount of building, I almost sometimes pinch myself and I wonder if I'm in the United States or if I'm in Kosovo. And I think that you're eventually going to start seeing some of these people who live in the North
start to realize there is a way of life in Serbia that you can align yourself, or there is a way of life in south of the Ibar River that you can align yourself to. And I think eventually they will find right. And po kthehem tek ky vlerësim i Borrelit, për shkak se ishte e rëndësishme, edhe nuk ndodh shpesh që diplomatët e Brukselit të përmendin këso terma, eskalim, krizë, shmangje krize. Për çka po flasim në veri, kemi pas zgjedhje dhe kemi insistim që rezultatet e zgjedhjeve vlejnë, institucionet duhet punojnë, mirë po institucionet nuk janë funksionale atje. Në fakt, shqetësimet e sigurisë më jetën serioze dhe janë vërtet vlefshme për shkak të dy elementeve. E para, strukturimi dhe ristrukturimi i grupeve caktuara, qofshin ndërlidhura me aktivitete kriminale, por me qëllime politike gjithsesi, me qëllimet direkte, edhe së dyti mbështetja edhe loja që Serbia e ban në kuptimin e lojës së zjarrit me një territor tjetër, pra jashtë territorit të Serbisë, në territor të Kosovës. Pika e 4 e marrëveshjes së Brukselit dhe Ohrit e përcakton që palët dhe në këtë rast normalisht që ndërlidhet me Serbinë, që nuk do të përdorë dhe as nuk do të kësnoj me përdorim të forcës, dhe faktikisht nëse kjo marrëveshje do të mbetet në zbatim ose do të zbatohet, atëherë me gjithë ato hiqet një prej elementeve kryesore të situatës së sigurisë, që është kërcënimi me përdorim të forcës nga jashtë, në këtë rast nga Serbia. Sidoqoftë, mungesa edhe një lloj vakumi e sigurisë komunitare, pra nuk po flasim për sigurinë si në përgjithshme, po nga vetë komuniteti serb atje, dhe keqpërdorimi, riorganizimi i këtyre grupeve, edhe përmes mbrojtjes civile, por po ashtu edhe angazhimi disa prej ish strukturave të sigurisë, disa prej ish policëve, apo të tjerëve që janë riorganizu atje, sigurisht që paraqes shqetësim serioz për sigurinë. Si do të zgjidhet kjo? Normalisht që komunikimi me NATO-n, me partnerët veç e veç, është i domosdoshëm. Neve gjithë na kujtohet situata të caktuara, vetëm komunikimi edhe në planifikim, edhe në zbatim me NATO-n, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët veç e veç, ka arrit që ta mbajë Kosovën të sigurt dhe të mbrojtur. Dhe kjo duhet jetë rruga përpara, pra komunikimi edhe koordinimi në planifikimin e veprimeve, sepse secili veprim do duhet jetë i planifikuar dhe planifikimi jetë i koordinuar. Besoj që po e shfrytëzoj rastin ta falenderoj edhe kolonelin, Xhefin, për angazhimin e tij, për shembull, në detyrë zyrtare për Kosovën në kuptimin e koordinimit dhe planifikimit përbashkët. Fal atyre planifikimeve dhe koordinimeve të përbashkëta, sot Kosova ka një fazë jashtëzakonisht të avancuar në ushtrinë e saj. Dhe jo vetëm në kuptimin e bombardimit, në synimin për lirinë e Kosovës, por ashtu edhe ngritjen e kapaciteteve sigurisë Kosovë. Një komunikim dhe koordinim i tillë ka dhënë sukses. I tillë duhet të jetë në vazhdimsi edhe tash, sepse është jashtëzakonisht me rëndësi që edhe kampi Nothing Hill tash është në ristrukturim atje, pra është duke u rindërtu, është një mesazh jashtëzakonisht i fuqishëm i NATO-s edhe i Shtetit Bashkuara të Amerikës për vazhdimsinë e prezencës së NATO-s në Kosovë. Edhe kjo i ndihmon Kosovës në sigurinë kombëtare, po i ndihmon rajonit ballkanik për sigurinë rajonale. Dhe të tilla mesazhe simbolika, veprimet përbashkëta duhet jenë të vazhdueshme. Okay, and there's a game of words that a lot of people play when they declare publicly, regardless how serious the situation is. Pretty much everyone says, well,
all the countries, the neighboring countries except Serbia, they are in NATO and NATO is in Kosovo. So this sounds good. But what does it... So they are in NATO and NATO is in here. But as I said, it sounds good. What does this precisely mean? What are we talking about NATO presence-wise? NATO bases, military bases in Kosovo, and the prospect of joining PFP and NATO while looking at or measuring the capacities of KSF. Yeah, so there's a lot of people who play a lot of word games, and sometimes it's hard, right? It's really hard to actually go through those. I'm a big fan of trying to push aside the words and look at the actions. And I will tell you that there's some beautiful things that I've seen from Kosovo. Their relationship in the state partnership program with Iowa is phenomenal. It's probably one of the best state partnership programs that exists in the world, right? So that's phenomenal. But more importantly, Iowa actually took some KSF members on a deployment, a NATO coalition kind of deployment. So Kosovo has actually sent forces to go defend other nations, while other nations are in KFOR providing peace and stability. Whether you choose to believe they're needed or not, that's one thing, but they are here, and Kosovo is now trying to do their part for the world. That is a measurable action. That is a really good thing. And more actions like this, I think, will help get Kosovo closer and closer to NATO. I think, the big sticking point that Kosovo really has to try and get to, and I hope the leaders are building a strategy for it, is how do you engage with Spain? And instead of being angry at them because Spain won't recognize Kosovo, you have to find a way to engage with them and actually make them want to come around and say, okay, we get it. Because once that comes around, that's one more NATO vote, right? And everyone in NATO has to vote. It's a consensus-based organization, as you and I both know. So actions like this will get you far closer. And Kosovo, again, is doing all the right things. There's another nation north of Kosovo that seems to not be doing the right things. And when we speak about Euro-Atlantic integrations, we tend to think that they all come at a package, or that the diplomatic efforts, since they are being steered to one direction, they will eventually lead to one goal. But lately, there's been talk, even in Kosovo, that the efforts should actually be segmented or separated. So if UN is a bit far-fetched goal, maybe putting more effort into joining PFP first and NATO then is something that should be put up as a priority of Kosovo diplomacy. Would you actually agree with that assessment? And is there anything that maybe KSF or Kosovo diplomacy should focus more into, besides mentioning the Spain? So, Ship Ima Shimikech, my Albanian is not as good as it once used to be, but one of my favorite Albanian phrases that I've never forgot is hap pas hapi, right? Yeah. Step by step. And as long as Kosovo takes this step, you're right? So that the idea of shooting for the moon, maybe not achievable, but Kosovo's gone from a KSF to having a Ministry of Defense. Kosovo has deployed forces. Kosovo actually has young cadets, both men and women, serving in West Point and also at the Air Force Academy. Since I'm a former Air Force guy, I love the fact that they have two. The female that is there, I understand, is the top female athlete in achieving all of her things. So, everyone sees these really good things. It's not just like a nation went and it's like they aspire to be good. There's this fire in the hearts of Kosovars. And I realize when I say Kosovars, most people hear Albanian, but I think we have to realize that Kosovo is a nation. We have fundamentally different views. I'm an American first. I would tell you my ethnicity is German and Turkish and Greek, and I'm a mutt. I'm a mix of many, many different things. So perhaps someday Kosovo can get to where they truly, Kosovars, aspire to be Kosovars. But for now, it is what it is, and we have to accept the present. But you're taking all the right steps. I 100% agree. Perhaps United Nations is the end goal, but keep taking the steps. Edhe a janë këto procese të ndërlidhura ose të kushtëzuara me procesin e dialogut
E patëm edhe një takim këtë javë edhe tash jemi ka flasim për një takim tjetër brenda 2 javësh që në fokus e ka statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, po duket që dinamika e dialogut është ka shkon drejt një zgjidhjeje. Nëse procesi për NATO ose antarësimin në NATO nuk është patjetër i kurzuar me dialogun, është i indikuar. Të paktën indikohet edhe kjo pjesë është jashtëzakonisht e rëndësishme. Por Kosova duhet del patjetër prej tokfjalësit eskalim dhe eskalim. Pra Kosova nuk duhet ta lejoj më tutje të jetë pjesa e lajmeve ndërkombëtare evropiane nëse do të eskaloj situata sot apo do të eskaloj situata nesër. Dhe në fund, mas 2 ditë të themi nuk u eskalu, është një lajm i mirë, po mund të eskaloj më tutje. Pra kjo është një prej elementet që duhet të largohet. Edhe dyta normalisht që konstruktiviteti në marrëdhënie të këtillë shpërblehet, në kuptimin e shpërblimit jo pa merit, por Kosova e meriton jo vetëm partneritetin për paqe. Kosova besoj do duhet që të synoj sot të merë plane veprimit për antarësim në NATO, që është një fazë më e avancuar e dialogut politik me NATO dhe të vendos dialogun politik me bazën qendrore, pra me NATO si organizat, duke përfshirë këto komunikimin edhe bashkëpunimin me shteteve që veç, të cilat kanë qenë garante edhe në periudat kaluara. Pra, sigurisht që puna edhe angazhimi edhe outreach-i, aktivitetet informuese me Spanjen edhe shtetet tjera hezituse, ta theme, janë jashtëzakonisht rëndësishme, përse kjo duhet bëhet edhe në bashkëpunim me pjesë tjera ose shtetet tjera anëtare të NATO, që janë shumë afër në njohuri edhe në mbështetje për Kosovën. Pra, është jashtëzakonisht me rëndësi që Kosova të largohet nga lajmi ose prodhimi i lajmit se mund të eskaloj situata së shpejti, sepse eskalimi i situatës sigurisë në Kosovë është dëm për Kosovën. Sepse nuk po eskalon as në Nish, as në Kraljev, as në Novi Sad. Nëse eskalon në kuadër të teritorit të Kosovës dhe konsekuencat po ashtu mund të bartën prej nesh. Dhe e dyta, që është jashtëzakonisht me rëndësi, është që normalisht nuk mund të synojmë antarësimin në OKB patjetër dhe shpejt, por në kuptimin e sigurisë kombëtare, sigurisë nacionale, antarësimin në NATO, hapat për antarësim në NATO, i japin garancë shumë të madhe sigurisë kombëtare, pavarësisht se NATO mbetet brenda, dhe këtu nuk do të ketë ndonjë problem as kushtetues as ligjor, por se secili hap drejt antarësimit të NATO-s është hap shumë i madh për sigurinë kombëtare, afatgjate pra jo vetëm të kalimit situatave caktuara. And when we talk about security and military and KSF joining NATO, it's inevitable to talk about capacities and the hardware as well. So there's been a lot of talk and speculation, even in Kosovo media, that we can, first of all, we can afford, and then if we can actually operate drones and Air Force and whatnot, what's K4 competence, what's KSF competence, and what are the capacities. And there's the other side, the political aspect of it, the inclusion of Serbs and minorities in KSF, the way that it operates and what it can actually do, and the mission with state of Iowa that you mentioned. You said you haven't been here for 5 years, but I'm sure you do follow and you still have connections. Would you say that the operational capacities are there and the capabilities are there? So I do follow Kosovo quite closely, and I've remained in close contact with the Iowa National Guard and what they're doing, and our friends, and all of us who have served here. We all have this part of our heart that wants to see Kosovo continue. So we keep communicating. I've talked to the current defense attaché, and I ask him, hey, is everything going okay? And he's like, yeah, it's still Kosovo, we're still working, and it's still making a cake. But I think the war that we have in Ukraine right now is really going to fundamentally change
how nations look to outfit their militaries. Drones and UAVs have really played a significant factor in this war, and you don't have what we would call in the West air superiority. You have this air parity where no one really owns the air. I'll segue just a little bit because I think it's important to your question, right? I went through downtown Pristina last night after dinner, and I saw the newborn sign is painted in Ukrainian colors, and it touched my heart. I'm a huge fan in supporting Ukraine. And one of the arguments that I make about Ukraine that is different from the US administration right now is I believe we should be sending fourth-generation fighters immediately, whether they be F-16s or whatever. I think the F-16 is the right answer, but I think we need to send it. And when I'm asked, why do we need to send F-16s? Why is the Biden administration getting this wrong? I bring up Kosovo, right? I bring up the war in Serbia in 1999. And in that war, there had been a long ground offensive by the UÇK, the KLA, and there were mass atrocities. We all know the history. But as soon as air power showed up, the war lasted only 78 days, right? And when you think about a war only lasting 78 days and Slobodan Milosevic saying, enough please, stop, right? And when I'll use Serbia's numbers. Serbia's reported numbers of deaths in those 78 days is 3,500 total casualties. I believe it was 2,000 military and 1,500 civilians. All casualties are bad. Please don't, I don't mean to dismiss that. I don't like to see anyone die. I actually hate war, even though I'm a military guy. But my point is this, 3,500 people dying is going to be a rounding error in the war in Ukraine. It is going to be nothing, right? No. So if air power could get into like I said, I use the Kosovo-Serbia war as my example for Ukraine. If air power can dominate, gain air superiority, air supremacy, so what, well, now we can segue back to your question. So what would the right outfit of equipment look like for Kosovo? There's a lot of scholars right now wondering how many UAVs do you truly need? What kind of UAVs do you need? Do they need to be reconnaissance, armed carriers, weapons, munitions carriers? It's going to be a fascinating world to see how the military transitions. Nëse po flasim për ndikimin e luftës në Ukrainë, një pyetje për të dytë, po e nisi me ju, pritshmëria kur ka nis lufta ka qenë që ka me qenë operacion shumë i shpejt. Ka me qenë blitz. Edhe ka mu përdor taktika që është përdor në 2008 nështë në Oseti. Edhe kjo nuk ndodhi. Pyetja është nëse lufta zgjat edhe matutje, qoftë për shkak se nuk është dhënë pajisjet e duhuna nga perëndimi që Ukraina ta përfundojë ose arsye tjera, si ndikon kjo Kosovën, nëse kush fiton kush hup në raportin Kosovë-Serbi? Sigurisht Kosova sa ma shumë që zgjat një lloj status quo-je edhe kjo logjika e frozen conflicts ose konfliktit të ngrirë, qoftë për tërë Kosovën, qoftë për pjesën veriore të Kosovës, atëherë për Kosovën nuk është në përshtatje ose nuk i përshtatet Kosovës, sepse i përshtatet më shumë Serbisë. Sido qoftë pavarësisht që lufta në Ukrainë mund të zgjatë më shumë se sa edhe që mund të imagjinohet tash për tash. Shpresoj që do të përfundoj me fitoren në Ukrainën sa më shpejt. Por ajo mund të gjatë dhe Kosova pasaj duhet ta nisët për kësaj premise, pra që lufta në Ukrainë do të zgjatë dhe si e tillë do ta formuloj politikën e vetë të jashtme edhe të diplomacisë ushtarake. Pra Kosova duhet të përdorë shumë më shumë diplomacinë dhe diplomacinë ushtarake për të afru vetën me shtetet e NATO-s. E vërtet shumë e rëndësishme për ne është ndërveprueshmëria e Kosovës, e FSK-s konkretisht, me procedurat të standardet e veprimit të NATO-s, është në nivel jashtëzakonisht të avancuar, sepse është ndërtuar në ato standarde. Pra, Kosova ka avantazh në kuptimin e FSK-s për hapa drejt NATO-s. Por politika institucionale e Kosovës, e cila sigurisht në antarësim për NATO do duhet disa reforma ligjore ose ekonomike, drejtave të njerëzit të tjera, por se duke pasur institucionet që janë të ndërveprueshme
me NATO-n, Kosova ka përparësi dhe duhet ta shfrytëzoj shumë më shumë. Dhe shfrytëzimi i kësaj gjendje duhet jetë shumë aktiv, unë besoj që edhe, jo vetëm, se kjo nuk lidhet vetëm me Ministrinë e Jashtme, duhet jetë qasje gjithë shoqërore dhe gjithë institucionale, për ta thënë sa ma hapër, edhe sot që po flasim në numër ekipe tëra të Kosovës, nga Ministria e Jashtme, nga Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Brendshme, shoqëria civile, ekspert, e të tjerë, do duhet jenë në aeroplan duke lëbuar në shtetet e NATO-s për përfshirjen e Kosovës në partneritet për paqe dhe pastaj për planin veprimit për antarësim. Pra nuk duhet të qëndrohet dhe të presim se si të përfundon lufta në Ukrainë dhe pastaj me shpresën që fiton Ukraina dhe demokracia do të triumfoj. Por se Kosova duhet të jetë shumë më proaktive sepse kjo situatë duhet të shfrytëzohet për sigurinë tonë kombëtare. So pretty much the same question, if the war in Ukraine drags on, because the initial expectations were that it will be a blitz. If it drags on, who wins, who loses in Kosovo-Serbia relations? So I think if the war, first of all, we'll look at the Ukraine war. If the Ukrainian war drags on, I think Ukraine has the benefit of time. I don't think Russia has the benefit of time. If the war escalates, I think when you look at Kosovo, NATO has a very interesting dilemma, right? Because if the war escalates there and we start to see, no kidding, conflicts start happening, and let's say Serbia chooses to do some strikes into Kosovo, and this kind of touches back on your last question, should we be concerned? NATO owns the air, right? So they're not, if Serbia attacks Kosovo through the air, they're not attacking Serbia, they're not attacking Kosovo, they're attacking NATO. So now it's an attack on NATO. Whether NATO wants to admit that or not, there's a good argument from a diplomatic perspective to say, you've attacked NATO, right? And one would argue that there's probably NATO nations that say, well, wait a minute, let's give Kosovo everything they can have so we can get K4 out, and let's recognize Kosovo, to include maybe Spain, so that should Serbia come attack, we are not bound by an Article 5 commitment, Article 5 being if one's attacked, we're all attacked, right? So I think this creates it's a unique diplomatic dilemma. Now I will tell you there's probably academics on the other side who would say this isn't a dilemma at all. We can agree to disagree, and we can have that debate, much like we're having debates today. But I think it's a worthy discussion. Two more questions. First, the situation in the north is such that President Vučić mentioned north being occupied since the Serbs took they boycotted the local elections, that the north is occupied by Pristina authorities. That's the words he uses. Is there any similarity between their tactics and tactics used by Russia in Crimea or Ossetia or Donbass? And should we be concerned about same tactics being applied and going further with that plan, if there is such a plan? I wouldn't say they're identical, right? Because this is northern Kosovo is more of a frozen-ish conflict, right? I wouldn't say it's a military concern. It's almost a lawlessness and a criminality issue, and I don't want to dive too much into that. So I don't necessarily see that the same. You say there's no basis to compare with Donbass or Ossetia, or well, so it's amazing to me, right? Kosovars and the rest of the world can see the difference between Kosovo and Ukraine, but Serbia can't. Right, and it's somewhat ironic, right? Serbia is anchoring itself to this idea that we all must respect borders from 1991, and this is why they don't support what Russia's doing, right? So they're saying, well, it's a border issue. It's clearly just a territorial integrity issue. I would argue, okay, well, if the atrocities that happened in the 98s and the 99s that Serbia waged, if those didn't exist, then maybe I'm willing to
to entertain your idea, but I will tell you, when you look at what happened to the Jashari family, and when you look at all the other atrocities that happened onto the Kosovar Albanians in the region, when you bring this in, the similarities fall apart, right? You can't have the same concepts of similarity. And I took no time introducing you, because I think the books will do it, and I intentionally left it for the end. I see you've... there's a book signing or something like that coming up? Yeah, there is. So I'm a fiction thriller writer. I live in Austria right now. And all of these books are based on my military career. The one that I love most right now is this book, and I'll show it to the camera. Yeah. That's that right there. And it is a book about a theoretical invasion of Serbia into Kosovo, but I think your readers would find it very fascinating from the perspective it's not based on political theatrics, it's based on an underlying concept of money and greed and power brokering. And I wonder, where did you get the idea from? But only because I work in the embassy. Anyway, there'll be a book signing this Friday at Beer Garden Cafe. 1700 is the start time. I only have so many books, and I apologize for that. It's very hard to actually get books into Kosovo from other places. Yes. But if you would like one, I will sign them and I'll personalize them. It is book number 2 in a series. The other 2 books are out. And there's a 4th book, which is in edit, and it's somewhat what we talked about. It's called The Russian Puppeteer, and it's also based on Russia pulling strings in frozen conflicts and in Ukraine. Again, a fiction thriller, but based on reality. So thanks for asking. No, we'll just make space in our bookshelves. Thank you very much for coming. Thank you. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Shkues të nderuar, pas kësaj bisede këtu do ta shlemroj emisionin për sonte, ashtu t'jeni jashtë kontekstit.